dal, mjelli ka naqe, shka me ba mushi qitë kulic, aty i bëjnë 3-4 euro, apet shkoj e shprazi, 3-4 euro edhe mjavë që u bukem. Çdo ditë nista në 6 ora, edhe e hapi deri me bismillah dhe shka cilë i lomi Allah me bo ris për që ta fëmijë dhe mi qunë shpe. Për veti, edhe që nuk ha, edhe që nuk pi, mjafton. Veç që ta fëmijë po të lumë to. Ka qena ja dit, i jam ndalë dhe s'ka mujtë me bo kërgja. I kam ndalë fëmija, i kam morë i kom të bu. Fëmijën i kom qitë mrena, e kam qitë mish përet të nxjerë uj, edhe i kam thonë fëmijëve prit pak, prit, edhe fëmija kanë flejt, me nxes ju më qunë. Kam dalë me punu, i kom bo 2 kila buk, kom bo diqka dhe jep kom po fëmija. E shala mërë zëtë, s'na bjën neve zote me rypë, edhe fëmija tonë lashtët, se shumë kushte shtira. Unë për qef nuk dalë me kitë kulicë, po duhet mja bo mja siguru që të në fëmijëve buken. S'kam qara pa dalë. Miqtë e mi dashur, përshëndetje prej meje Lauretës. Na sot të rinin e kemi në qytetin e Klinës, ku kemi arë me taku Abedin Krasniqin, i cili është babaj 5 fëmijëve. Një prej fëmijëve ka të smur me epilepsi, ai jeton kushte shumë trona, po përkundër kushteve trona, ai mbledh kanaçe dhe kështu e siguron jetesën. Ai ka më na tregu pak më shumë për jetesën cilën e bën, e që është shumë e vështirë, por është i detyruar me bë. Hajde të shkojmë ta takojmë Abedinin edhe të na tregon më shumë mënyrën që jeton edhe që siguron bukën e gojës. Abedin, përshëndetje. Përshëndetje, mirë ka dish zote. Si po kalon? Po mirë, qështu po bëra vatum, me qëta kushte, qështu që me thonë tjetër. Fillimisht nisemi, a mund është me na prezentu? Po, unë jam Abedin Krasniqi, jetoj në Klinë, jam baba i 5 fëmijëve. Jetoj me qita kushte, me qitë kulicë jetoj. Abedin, që shka arë puna deri këto? Me siguru jetesën tone duke mbledh kanaçe? Une ka arë puna se dohet 5.000 do të mi moj dyqysh. Jem kanë edhe të punu, kam punu, po ka njerëzit se zabasin, kanë qef me ba hajgare me ty, me punë tone, edhe kështu se nuk ja vlen me shku të njoni, me punu, me ba hajgare, me t'i përmen fëmin, e me t'i përmen familjen, e me ba i qef me ty, kështu se nuk ja vlen, dykur se i kam thonë ati shefit, apinal, 2-3 herë i kom prezentu, s'ka desht, atëherë u duft, apet, më më varë për qësajna. Ti nuk i ke pas asnjëherë kushtet e mira të jetës, edhe kështu do me thonë në konë jeta jote, je martu fëmin më të madhë, sa vjeçar i ki? 10 vjeçar. Edhe fëmin e vogël? E kam 3 mujsh. 3 mujsh, do me thonë, je babi 5 fëmijëve edhe jeta nuk të ka përqafu, ashtë me thonë, edhe masa nena ke hi me punu dikon, edhe po thu që kanë ba hajgare. Po, është e vërtet. Të kanë bullizu edhe të kanë ofendua. Po, është e vërtet, kja punë. Ndërsa unë e kom lanë atë, s'ka mujtë me dëru. Qa ke punu saksisht i ndëru? Kom në objekte, kom punu. Kom punu si kej punëtort. Drejtim, po edhe e kom fillu 3 dit. Mas 3 dite, ja ka njës me bo hajgare me mu edhe kam dërprej. Qa të ishin Abedin? Për shamull, që kë me kulic, kë se mjell kanaçe, kë kështot, kë s'na vyn, kë kështot. Jetë se mi morë njerëzit e mbarfum, që janë, mi pëndcu, e mos më mbarë më pisajna, është këshin bëjshin hajgare. Atëre, dykur se e kam pasë, vish shaka edhe kam lanë, ja marë shpe, e kom marë kulicën dem, apet me qëta. Qështu e siguron jetesën? Qa me bo? S'kina qa me bo. Po që shunisha Abedin ato momente ku kolegët e tu të punës të kam bullizu edhe pa tjetër që u konë shumë e ronë për një babë, po qa ndjeshe në ato momente? Vdekje u konë. Vdekje, se është një sen ku t'i kap familjen edhe fëmin, t'i kap në përgoj atëre. Ata nuk shushin me ndimu ty, po t'i kapshin fëmin. Edhe do me thonë të ofendojshin edhe të bullizojshin fëmin? Po, është të vërtetja. Një ndër problemet me cilat ti përballesh është që e ki edhe një vajzë të smur me epilepsia. Po, është të vërtet, po. Sa vjeç është vajza? 7 vjeç.
7 vjeç. 7 vjeç, po. Po. Edhe është smur prej epilepsisë. Po, është smur të epilepsisë. Shtut me po ti thu s'ka fëmijë ma taft. Çfarë simptoma ka? Po, nuk guxon me pas temperaturë, nuk guxon me nejt me fëmijë tjerë, nuk guxon me nervozu, do të më janë i gu qefin. Dej na 8 vjeç, jese dej 9 vjeç. Apo përdor ilaç ose diçka, apo e trajton vajzën? Po, bëj kontrolën çdo 3 muaj, 4 muaj, me mundësit mia e që i mpej, edhe e bëj kontrolën e sajna. Sa po kushtojnë kontrollat e saj, ilaçet e saj që ajo do të mi përdor? A është të i viju mësimet në shkollë? Për momentin jo, se nuk kom dasht, se problemi është se aja s'ko qef zhurum, aja të kuptu, ko qef qetë me nejt. Po njerëzit e smur me epilepsi i kanë këto simptoma dhe edhe për momentin s'ka mujt me qunë shkollë, se është problem se ka mundësi mu kop me nëzonca, jese ka mundësi friksohet, apo kupton, edhe aty problemi është se s'kam guxu. A vetëm po fëmija tjera, po vjojnë mësimet? E kam djalin 10 vjeç, e cili ta den anglishtën përmenç. Pi televizorit, e kam mësu, edhe ta den anglishtën, po qa me bo, fati o kështu që s'po muj mi jo dal bol. Në cilin klasë është djali madh? 3, klasën e 2 falem. Se vetë jam edhe pa shkollë, apo kupton. Jam njëri pa shkollë. Na këtu nuk kena ardhë me t'i prejkë, nështë ta plakët dhe gjona që atë dhembin, mas shumë t'i po kena ardhë me kuptu në qëfar gjendje dhe në qëfar kushtetën ti. Sot të pomë do me thonë këtë gjendje, gjdo ditë e jotë janë sa njës ditë e të? Gjdo ditë njës të në 6 ora, 6 mëngjes, edhe e hapi dherë me bismillah dhe shka cilë i lomi Allah me bo risk për që ta fëmijë dhe mi qunë shpe. Riskin Zotë e ka që tomën për qikën tem. Do më thonë, sot më the, menzi e bona parët që të të... Ajo është e vërtet. Kam dollë 100 sako që i kom kërku, edhe e kam bo me mujt me një që tomën. Po, që kam e bo? Dikush beson, dikush nuk beson, këtu janë. Ata njerëzit e sinqert që janë për normal, besojnë. Pa ata se janë sinqert, ata nuk besojnë. Nuk është e lehtë absolutisht edhe për ty me dalë edhe ndoshta me kërku ndihmë ose po çka po kërkon ti sot Abedin? Unë e di që ti ke nevojë shumë për një punë stabile. Po, është e vërtet. Po, e kërkoj një punë, kërkoj punë, po jo me ofendu. Jo gjona si përket, se na shkojna me kërku punë e jo marrë me të pengu ty e me t'i thonë gjonat e me të prejkë në familje. Që ai djali me kulitë se o dalë ka marrë kanaqe ka dalë, ka mjellë kanaqe tash orë në drejtim, po qa ka e arsye, ti pinimon dikujna, ti pe largon e pe qetë në rrugë të mirë, mes me dalë me mjellë, dhe jo me të fendu ty. Që aty është problemi, jo kisha lut ata fjallë, mes mi folë. I kisha lut edhe ata si i punësojnë gjinën, mi jam shetë punëtorve gojën e mes me folë atë se fjallë. Më përmbje shumë kja që i përbol me këto gjona, që realisht na shqiptarët i kemë bukë me gjatë, po du me thonë që çdo punë që është e ndershme, nuk është turp. Edhe në këtë rast ti e bo një punë që nuk është zgjidhja, as nuk është punë e mirë, as nuk është punë që do të mu bo, po je i detyruar për shkak se sa herë ke punu dikun tjetër në dërtim edhe këto gjona tjera, ty të kanë bullizu edhe ta kanë gërdit me thonë ashtu punën edhe ta kanë pamundësu ty me punu. Po, qashtu. Për shkak të fjallëve të njerëzve dhe kolegët të e punës që të kanë bullizu kanë thonë fjallë shumë të këqija që s'do të me i folë. Ti sot je detyru me siguru bukën për ata 5 fëmijë në këtë mënyrë. Është e vërtet ajo, une s'po do mu mi dhonë emen, jo, aden një farë objektit, kër jem shku me punu unë aty,
3 ditë kom punu. Okej, kanë mësu ka pak, u kon i vetë një njoni se më kanë mësu, edhe më kanë afru. Po kur u shkuaj, kur u larguaj, ata tjerë t'ja kanë nisë fill me folë. Fill. Kolegë në mëzveshin. Saktësisht ta bedin. Çfarë fjalë ti Po, gjyshin? folshin për thëmin. Ky sot gjendje mi mojtë thëmin. Ky sot gjendje kështu. Po, unë jam gjendje me punu. Po, jam gjendje me punu. Po e du një punë serioze. E du një punë se kolega mës me të kesh. Mës me të bo. Për shembull jo që ky djali s'u dal me kulice, me kanoqe, jo. Po që këti djali do të m'janë gjitë në dorën. Hajde ti ndëmojmë, hajde të përkosëm. E jo për shembull me të nënçmu, me të prek në familje. Unë për shembull me të tregu ty unë i kam 5.000, çështu të jetoj, ti dush me mësu momës me dal. E më stabilizu më punë. E jo më nënçmu, e jo më prek për shembull në fëmijë, në familje, në sene. Më zgjat dorën Njëri tjetrit. edhe absolutisht ato gjona nuk duhet me i ful, por ja që na shqiptarët jemi të tillë edhe kanjëherë e teprojmë, ndoshta edhe pa vetdije, e teprojmë, po e di që kanë ndiku edhe te ti shumë keq. E di që ta kanë hup ndoshta edhe atë vullnetin për jetën dhe ti më tregove edhe më herët sa keq e ndi pas atyre fjalëve që ti kanë thënë. Turne lo Zotin e madh, Allah është i madh për krejt. Për krejt do që të shqiptar që inshallah më Zot, Zoti don edhe ata fukara i përparan Allahit. Nuk i lën keq. Inshallah ata se janë sinqert, inshallah i bën Zoti sinqert. Inshallah ata se nuk janë sinqert, inshallah Allah i bën pa sinqert i bën. S'po di tjetër shka me fol, ish ball keq. Keq edhe rëm, po unë Shivi në ka pahi mrena, ty faleminderit shumë. për faktin që s'ndalesh edhe mos u ndal. Ja, edhe nuk po ndola. shpresoj që po, tregoni problemet me vërshimet që keni pas. Ta shivi se na hini mrena, Po, ndërmjet. edhe e kam pak shpinë si në kodër, më ka hi, e ma ka me laminate, me qata kushtet e mija, keq e kom pas, mi ka prish. Tash po duhet, nxehti, ku gjen nxehti aja i vjen era. E po duhet me fshije, me pastruhe, me bohe. Ku jeton ti sot apete? Unë jetoj qatje nalt, e kam një shtëpi, me qero, as me qero se nuk jam, kanë lonë që aty me nejt, Ta kanë po, lënë një shtëpi pa banueshme me Pa banu banu. edhe më strehu ju. më strohu, po, Që ndoshta si plotson as kushtet ideale për jetesë, po prap ju s'keni ku me qëndru tjetër. tjetër s'kam ku me qëndru pos aty. Apo më në shmeja dala, beden që sa kuj të e siguru jetesën tënde dhe 6 antarëve tjerë të familjes në këtë mënyrë. Hajde vazhdojmë. Që sa unë- ku punon me kanoqe, mbledh kanoqe? Se dikun një 7 vjet, Që 7 vjetë do më thonë kështu. po, si 7 vjet. Si 7 vjet, dikush o mdiman, dikush jo, dikush ka, dikush Hajde vazhdojmë pak. ka, dikush si të mshe, ik më rikë që ti në kujna mi dhanë. Që me kujna mi dhanë, ti një mëj fukaras. Na kem nevoj për na një mu dikush. Se e di se për shembull ku t'jem pune, je i ki senet e s'ka nevoj më të një mu më kërkush. Se janë gjithë dorën vetit. Po që tash me në gjithë dorën. Po, inshallah bëhet mirë për tonë. E për neve. Sot është moti pak ma mirë, po jemi në janar dhe jemi në kohën e dimrit, pa tjetër që temperaturat janë ma tolta dhe edhe në ato carë, do me thonë, të këtyre ditëve delti edhe mbledh kanoqe. Po. Edhe dimnit edhe verës. është e vërtet ajo se po them. Këtë lina më gjë. Po dal dimën e verën, dal mjaftë se kërru që atë në thmive bukën. Edhe s'kam qare pa dal. Ai qërë tash. Tash ai mpret, aja mpret mu. Me qu, me pi. Unë s'kam qare. Pa më parasysh aftofta, nxeta. Ai smuta, nuk i smut, do të me dalë edhe mjaftë se kërru. Do me thot i gjendjen tonë shëndetësore, emocionale nuk e shikon asnjëherë, po del. Dal. Çdo që është, do me thonë, koha, çdo që është moti,
Dal. ti del për shkak se s'ki ka merr. Normal, qashtë. S'ka tjetër, duhet më përballu. A veten sa e vështirë është për një babë me i pa fëmijë të rritë në këtë mënyrë edhe aq ma tepër e ke edhe një vajzë të smur me epilepsi. Sa është e vështirë për një prind, për një babë me i pa fëmijët në anë. Kjo është pyetje mirë. Për një babë me po vajzën tonë e smut ashtu, është shumë vështirë. Është diçka me jetë. Se s'munësh me ndihmu. Apo kupton? Po duhet më përballu. Ka bo vakisës kom flejt ka 2-3 ditë. Ka bo vakisë, në pe kom flejt në karamik. Në karamik kom flejt, vish më bo ma mirë. Edhe, po, prap, a i mjekim ka thonë, varet kushtet e tua, këti varet, pisojna. Po, dejnë 8 vjeqarë, 9 vjeqarë nuk mundet mirë. E blej një shurop kushton 25 euro. Me mundësi mija i blej. Një shurop i cili aja është, i cili se ja ik zjamin, ja ik kollin, Po, edhe qëtësën, apo kupton. Edhe po duhet, dal, me kanoqe, me hekra, me shkat muj, duhet me asiguru e shos i kamet pak, dal. Baba ki den 11-12 natës, nuk vin shpi, po ja siguraja dhe ja qaj. S'kam shka me bon. Do më thë ka pas raste ku deri në 12 natës nuk është e e vërtet. shpi, Po. se s'ke gjetë nështë mjaftueshëm kanaçe dhe s'ke pas çka sjell në shtëpi. Po, është e vërtet. Qëre, për veti, edhe që nuk ha, edhe që nuk pi, mjafton. Veç që ata fëmijë po të lumtur. Armeria jonë është fëmija. Armeria jonë është e sodet është fëmija. Mi po fëmijën e tu të përparu, mi po fëmijën e tu të shkëllu, mi po fëmijën e tu të jetu mirë. Po kitë të kushten problem. Pa ka pas ditë që s'keni pas qa me hangër edhe qysh e keni kalu atë ditë? Po, ka qenë aja ditë, jam ndalë edhe s'ka mujt me bo kërgja. Ka jam shku të shpia, i kam ndalë thëmija, për para, më kanë thonë, bab, edhe i kam morë, i kom të vu. Thëmin i kom qitë mrena, edhe i kam thonë shoqes, merën një të nxjerë uj, kjo është shumë gjarja vërtesh, ka po të thonë, e kam qitë mish përet, edhe i kam thonë thëmive, prit bab, edhe pak bab, edhe thëmija kanë flejt, dejnë me nxes jo më qunë. Kam dalë me punu, i kom bërë 2 kila buk, kom bërë diqka dhe jep kom po thëmija. Kjo shumë. Do dhëmë të jetë e ke bo për mi ka dhu që demet pëzije diçka? Po, është e vërtet, dhe se i kanë zonë gjumë. I ke mashtru I kom mashtru. Dhe i ka zë gjumi, edhe ma ndej ditën tjetër i e dalë. E më dalë, po. Qa me bo? Se u dof mi mashtru dy qysh, u doft ata fëmijët vogël, ata u dof mi mashtru une si një prind. U dof mi mashtru dhe sa t'ja bajqare në gjysh. Po. Se si përkundër kushteve shumë trona tjetës tonë ti prapë ke qëndru me kokën lartë, si a ke shtri dorën kërkujt edhe si ke lyp kërkujt kush gja. Qashtu. Njëjtën kohë qëto raste fatkeqësisht i shtin njerëz edhe rrugëve të këqija nështë gjana që as do të mu bo. Edhe ti ke vendos edhe përkundër këtë kushteve trona tuat, me mbledh kanaçe, me shit kanaçet, me çu bukën të shtëpia. Edhe kështu do më thonë është jeta jote që 7 vite ti kështu e sigurat bukën e gojës edhe në këtë rast edhe të fëmijëve. Qashtu. Po mundeni me ja dalë, për shembull pampersat, kë çumë shte fëmijëve, shtesat kushtojnë goxha shumë edhe gjithë e dim si sa pare do të me pas nështë për me rrit një fëmijë sa dhe pas ke foshnjën 3 muajsh në shtëpi. Apo e ki zër me... Ball. Me ja plotsu kushtet e... Ball. E kam shqyqer ka dërzoti, e kam djallin 10 vjeqar, i cili, veç qaj e din, kër i thëmë s'kam,
ai nalet. Këta tjerët janë të vogël, tërve tjerë s'guxoj më thonë, s'kam. I thon prit, okej. A ti jo, ka dirë zoti ai pu. Ai më nigan, edhe din çfarë i thon. Po këta tjerë me këta tjerë s'pojnë. Me këta tjerë, se këta tjerë këtë vogël janë. Po, qa me bo? A bedin, a ka pos në i fjallë që ta kanë të fëmija dhe në shtatë ka lëndur shumë? Diçka që të kujtojtë edhe tash kur po ta bëj këtë pyetje. Në shta një fjallë, ose e kanë kërku një diçka që s'ke mujt me ja plotësu. Po, është e vërtet. Po, s'ka gjamazi, jem shku shqitore, mi e ble diçka me djallë, bab merma, po s'kom pas. Kjo shumë, po Edhe qa ka qenë ajo, naj lodër apo naj lodër, çokoladë. Si thmi, mo, i do në kushtet e veta, shkon një gjetë. Ai nuk e dina ka prindja As ka. Po, Zoti dina ti kufshin falë që e kom zerë. A thmi, pia tyit, te marrë me të mirë të bo, se dhe ke viq ato. Unë e viq ato 4-5 herë, s'mësha mi a marrë. Se s'kisha, se mi pa pos po s'kisha. Në atë rast kanë pa qëllu vish 50 cent. Më ne isha me mashtru me 50 cent. Dikur, ju pështjela, shkoj tjetër ka, e morë diçka tjetër, dhe është i Zoti, Allah është i ma, edhe ka do të mirë. Po bashkëshortja jute, sa ka problem që është njët ajo qatë? Aja njët shumë keq, aja shumë njët keq, po bisedojmë ka herë me ta, bisedojmë thët, shka me bo, tek me bo. Po thët, inshallah Zotit një manë. Po është i pajtune, s'kim shka me bo. Shoqen ka dirë Zoti, e kam shumë mirë, e kam Edhe jeni shumë të ngushtë shumë njëri ngushtë, tjetrit. po na dasht me qef, na marrë me qef, edhe i kuptojnë a njëri tjetrin, qaja është ma e mira, se s'kishëm pas mënyrë mi rrit në ata fëmijë. Po ka dirë Zoti, e kam shoqen se më kupton, edhe i mashtron. Kur s'kam, ka dirë Zoti, i mashtron desa të vej, desa t'i bëj do pare, e t'ja vëqoj me hongër edhe me pi. Sa t'kam, si dalë, kam me hongër me pi, s'dalë, s'kam me hongër me pi. Ma the që për kundër gjendjes tënde, qysh do që tjetë najherë ka qëllu që edhe i ka nështë me grip ose i smur me problemet e tua, edhe prapë për kundër gjendjes tëne, je dalë edhe Po, është e vërtet. s'keni ndryshe ka meni, apo Po ka dirë Zoti, fjala, apo diçka, a ka na ndim tjetër, jo, heq. nuk merr as Social po marr, Po, e marr, se nuk muj me rajt me thonë se s'marr. Po, sa merr? 5.000, Jo, absolutisht vetë. s'ja vlen. 5.000, ata dojnë me hongër me pi, që tash në kanë shke paret, se në kanë dhonë, ta më një haratova, kushtet pak. Ta kërësit i ojtë, Po, vërshimet në qytetin e Klinës që kanë qenë kërësit i ojtë, tash ti do të më nërru me laminat, do të më nërru me ata kejtë që kam, me ata shëngjera, se zbojnë. Dhe më thonë keni pas probleme dhe... Po, shkak të po se vështirësive, unë e kam shpinë Po, poshtë, e kuptueshme, kej qyteti Klinës, një pjesë e madhe e qytetit Klinës ka qenë kolaps edhe e kuptueshme i ndërum. Qa po kërkojnë ti sot, Abedin? unë kërkoj punë normal edhe një punë me pas një punë stabile, e cilin jo me zabot, jo me ba hajgare, se nuk jo metu me ba hajgare, për shembull, po me shku me punu si njeri, se ofër Klinës, se ofër familjes nuk u zëj mu largu, se unë i kam 5.000. Një problem, një diçka dhe... Dohet më shku. Me qenë prezent. Po, se shoqja me 5 nuk mundet. Hajde pe mashtoj ke 1, 2, po 5 nuk mundet. Po, dikun se muj mi a dal, po valloj që tash nuk është problem. Po jo për shembull me hyp ndërtesat, aty 5-in, 6-in kat, unë nuk u xej, se unë jam me një sy. Çfarë probleme shëndetësore ose në shtat
A kina i problem shumë? Po kam me sy se nuk shoh. Nuk shoh, absolutisht nuk shoh. Do më thonë, jem konë ndimen më ma jep. Jem shku këm pravu, më konë Prishtinë të mjek, jem konë pej, më kanë refuzu. Edhe i kom nalë, s'kom shku ma. Jem shku të lyp, i kam do shok, apo mi gjonë do pare, po. Se kom më shku qështët, mi kanë bo, jem shku. Ko jem shku, fund kur gjahis. Absolutisht. A ke lëndu syrin kur ke qenë ma i vogël, apo Ko jem ka një vogël. Kër më ka një vogël, e kom lëndu 2 vjeqarë. S'ka shërem. Dhe thëtë kush donë, shka donë, po s'ka shërem. A beden kujt i drejtohesh sot? I tona, shala me zëtë Zotin e për maren, shala me zëtë Zotin e punë, i shala me zëtë i luti Zotin atë i kofshin falë, i shala me zëtë ata që dojmë në ndimu, dhe të në ndimujnë, po ju me në kesh. Po me në ndimu me sinceritet. Qaja është, e i shala me zëtë, aj se s'ka i shala Zotin e, i shala del diku si një mënë. Tjetër s'po disha me thonë. A beden gjithë e dim që kjo nuk është zgjidhje mes mbledhjen e kanaqeve dhe kështu, po ti i detyru me bë këtë punë dhe e bën për shkak se s'ki ka merr tjetër. Normal. Edhe Do të bëj se s'kam qare pa bo. S'kam qare pa bo. Ata si që i shpe, ata lypin me hongër me pi. Ta shkoj javë qaj qitë qumsh, ja qaj vojzës. Si shkoj, ja qaj vojzës qumshin edhe do të me dalë fill. Nuk kam qka pres. do të thë prapë. Apet do të me pro, do të me bo 4-5 euro, 7 euro, mi bo. Do të sot që ke shit kanaqe, 7,20 € pas ka kushtu. Po valloj që ke. Po valloj. është me shku me qunë shpe dhe me dalë prapë Prap me për dalë. ushimin e fëmijëve. Po, normal. Dal, mjelli kanaqe, shka me ba mushi qitë kulic, aty i bëjnë 3-4 euro, apet shkoj e shprazi, 3-4 euro edhe mi javë që u bukem. A vedin çka mundesh me punu ti? Po, Çfarë pune jenë gjendje me punu për shkak se Jam ka gj- njerëz që shikojnë këtë video edhe jam gjendje poshtë me punu, poshtë, mos sill nat, nalt, me hyp nalt, se jam gjys njeri, nuk jam cello njeri, si, po, si cil, po, dëmtun edhe nuk sheh, po, normal, edhe te i tjetri e ki shikimin e dot. po, është e vërtet, po, për poshtë, po, naltësia ju, për naltësia ju, po ju me ma tërtu se unë e qetar, dhe del dikush do të të hajt, apo vjen po shkoj, po ju më... 3 ditë dhe mandej ti tregove që përballesh me bullizëm edhe me ofendime që ti Po bëjnë valloj, kolekte punës. ka ofendime, po ofendojnë, Edhe- thonë, që ky e thët, që ky se kanë me kulic, ta shohën më është tjelë të na. Që shka kanë me thonë? Edhe ti the ma mirë dalë mbledhe kanaqe. Po, edhe s'du ofendim, I duroj fjalë të kolegëve po të se punës. s'kam qef qatë kej, Po. qatë qik s'kam qef më për men. Për qatë qik jam gjendje që mas me bo. Jo më thonë, për shamëll, sunet i tregoj, nuk jo morë pi qefit tu me punu, po jo morë me punu. Kundrazi ti që i tregon edhe ti që i ki gjendjen që shto, do të me të mbështet edhe me ta hop derën me të Qashtë. ashtu, edhe me ta afru afër vetës, e ju me të bullizu edhe Po, me të bëllëzojnë e të bojnë, për qeshin e bëllëzojnë e tanë. A beden, a e kini mesazh të fundit që nështë i drejtosh audiencës së njerëzve dhe Mesazhi jam i fundit është, kush mundet, ata që dojmë një mundet i një mujnë atë me fukarove. Që ajo është mesazhi fundit, po inshallah del dikush e në animon. Tjetës po disha me thonë. Që kjo mesazhi jam i fundit, se problem është mi rritë 5.000. është shumë problem, sidomos në kohët e sotme kur Edhe- çmimet janë rritë Katastrofë. jashtëzakonisht shumë edhe është tepër problem edhe e vështirë, po përkundër krejt sa ju ndu me thonë që jeni baba shembull, që nuk ja shtrin dorën askujt edhe nuk e lejon askën ndoshta me të shkel. Ja, absolutisht. Edhe mundosh me mish e shpirt, me i
çu ushqim mbrëmje fëmijëve. Po vallaj, po pasha zotin. Edhe jetu e bo një punë të ndershme, nuk jetu hin hak në shta kërkujt edhe... Absolutisht, absolutisht. Kjo ka rëndësi ti mos së ndalë, po përkundrazi kësaj, mos së ndalë duke qenë baboj i përgjegjshëm kështu. Na ma, las nuk ndalna, as se kam nërmen, për thminë e mi, bëj gjithçka. Për ata që mi ka dhonë dhuratë më të bukur në Allahi, do të bëj gjithçka. Qofse është e nevojshme, edhe gjithë ditën, edhe gjithë natën, edhe 3 ditë pa hongër pa pi, veç ata do të kanë diçka me hongër me pi. Për ta po, se prind, kur t'je njeri prind, po duke më përballu gjithçka. Për përballoj ke një gjithçka. E vedem, a ka pos ditë kur në shtati vetë s'ke hongër bukë edhe fëmijët e tu janë ushqy. Ka pas rast se ma ka ble një hamburger, edhe nuk e kam hongër, ja ku më qu fëmijëve me hongër. S'kam deshtë, unë për veti me hongër, edhe jem përballu që ashtot, hajt, edhe ja ku më qu fëmijëve me hongër. Qa me bo, dohet. Jeta është qashtu, s'kina shka me bo. Mja shmi, po sot ka shumë prind pa përgjegjshëm që nuk dojnë me adit për fëmijët që i kanë sjell në jetë. Dallimi mes teje dhe atyre që i braktisin fëmijët edhe nuk ja ofrojnë është kushtet elementare është që ti mundohesh. Edhe pse nështë ajo çdo herë ja del ti prap mundohesh. Po vetë edhe jam gjendje me lyp, jam gjendje tanë, po thminën tanë nuk e ma për të ajo, asesori. Unë du me ta thonë që po shpresoj shumë që Zoti ka rezervu sene shumë bukra për ty edhe familjen tonë. Faleminderit shumë. Edhe faleminderit për bisedën e sot, me faleminderit që ndove historinë tonë dhe me neve. Faleminderit edhe për juve, faleminderit edhe për juve që një orë. Edhe mos harë gjithë ka me pas një dritë në fund tunelit, edhe po shpresoj që ajo dritë ka me ardhe dhe po shpresoj që keni me adolju si familje dhe Inshallah. Mos me boti këtë punë që e bën, po nështë me pas një punë stabile edhe mu rahatu. Inshallah. Edhe të njëjtën ku i uroj shërim sa më të shpejt Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Epilepsia nuk e ka një shërim 100%. Po nështë me medikamente, me mjekim, mundet me u zbut edhe mundet me qenë stabile. Ta mundesh me na thonë edhe një mesazh këtë fundit për... Inshallah qëre unë e lo Zotin e madh, ata që kanë mundësi me na ndihmu, le të na ndihmojnë se janë jashtëzakonisht kushtet katastrofa, se s'po muj mi ja dal, krize madhe, unë kam blen një qumsh, edhe porzët ju tregova 7 euro, i cili ky qumsh nuk i bën 4 ditë. E inshallah më Zot del dikush e na ndihmon. Ku janë pastaj pampersat, ku janë edhe fëmija tjerë edhe... Ku janë pampersat, ku janë muveshe, ku janë me mathe, tanë na të lypin. Po inshallah del dikush se na ndihmon. Do me tho 4 ditë bën... 4 ditë, nuk bën më shumë. 4 ditë, mas 4 ditë unë apet do të me ble. 7 euro. E ku a buka, e ku a i shymi për fëmi, e ku janë tanat. E kam edhe qikën për epilepsis, smut, e kam se bën një shrup 7 euro, e bën 25 euro, keni ndjeni, do të me bëjt qmos, edhe ato m'ja ble. Inshallah, dënë Zoti del dikush në ndihmon, edhe për qatë qik, e për familje mi majt, e me bështet familje se s'kam shka me bo tjetër. Unë e për qef nuk dal me këtë kulic, as nuk mjelli kanoqe, po duhet m'ja bo m'ja siguru që të në thmive buken. S'kam qare pa dal. Po inshallah dënë Zoti se na ndihmon dikush. Unë i kam gjetë edhe dhe thmi, të lyp, e në kanë edhe më shku të shpia të kajt. Edhe thët shoqja, thët, pse po kanë, thëm po, thëm, ata thmishin kanë të lyp, qështu, inshallah më Zot dënë Zoti një ndihmon, inshallah më Zot s'na bjen neve Zoti me lyp, edhe thmija tonë ashtu. Se shumë kushte shtira. Unë jam i varfër më edhe u prejka dyqysh. Veto edhe jem në atë mënyrë më shku thmini ku qafu. I ke përqafu? Po. Pa qa me po. Pa inshallah më Zoti është i madh për ta. Inshallah del dikush e na ndihmon.
ti gjatë intervistës e pote një lutje, o Zot ndihmoj gjithë fukarajve Inshallah. dhe atyre që s'kan. Inshallah më Zot, më Allah, inshallah më Zot, don Zoti atë me fukarave, inshallah më Zot ndihmoj. Inshallah del dikush se i ndihmon atë me fukarave. Ti a vedeni ndjen, për shkak se ke pas ditë ku ke mbet pa bo, ke pas ditë ku fëmija tu kanë kërku një lodër, një çokoladë dhe s'ke pas mundësi me ja S'kom ble. pas, Ke është e pas vërtetë. ditë ku nuk kam pas familja jote qa me hangër edhe i ke përjetu krejt të etapa dhe sa herë sheh një njeri ndoshta në atë gjendje e ndjen edhe mërzitesh. Po, është e vërtet, për am ka ndodhë kja punë. Për am ka ndodhë kja punë se s'kam pas qikës bebellak mjëllë. Dej me nxes s'kam flejt. Jam pas gjumë, pa kur gjo, me mujtë m'ja bo vojzës bebellakin, po jam i gëdzu shumë se ja kom bo gjithë bebellak. Edhe për ndihesh krenar sa që e bane. Shumë jam i gëdzu shumë. Qa me bo? Për snepër jam i gëdzu shumë. A bendenën e thash i një bob shembull, se edhe ti ke mujt nështa me shtri dorën edhe me lyp, po ty s'ta lejon karakteri dhe digniteti me lyp. Nuk e bëj ato. Ajo që ti po kërkën është një punë stabile, ku mundesh me punu rehat, pa të bullizu kërkush, pa të ofendu kërkush. Po më ndohëm atë punë me gjithë. Edhe po shpresoj shumë edhe Inshallah që ka kjo njerëzi, intervistë ka me... inshallah ka njerëzi sinqert, e ju me përmen. Pse jam dalër me kanoqe, e më shku atje me mojt një familje, me thonë që ja i me kulicë, e që ja i s'më shku me kanoqe, se ka marrë. Po me më bështet, inshallah, ka si njerëzi. Veten, Po ti u krenor me veten, që fal, nështë s'është mënyra ma e mirë, po s'ki ndryshe. s'kam ndryshe. Edhe ka njerëz që vjedhin edhe bojnë shumë gjona të këqija, e ti këtë gjonë se banë. Ja, une... Ti atë bukë që e qënë, ki qef me që ma Halal. tha halal, Halal. edhe nështë nëse hic muj me bukë kur gjo, s'kina me hongër bukë Ja. hiq, po atë sen që e qëj të shpia, unë kom qef me Me që halal, halal. me halal kam qef. Po se thmija jam behen, e nuk kam qef senin e huj mi adhon thmis teme me huj. Kam qef, e kam nxerë me njerës, edhe jam shumë kërënorë si që me huj. Për këto ndiju krenar dhe ata që do të mund di keqen, ata që bullizojnë edhe të ofendojnë, e ofendojnë një bab që mundohet çdo ditë me bo ma të miren, ato që mundet, ato që ka mundësi, e që në këtë rast jetë ti që mundohesh çdo ditë për ata 5 fëmijë me bo ma të mirën tone. Inshallah më Edhe Zot. ndiju krenar me veten, edhe çështë e thash edhe më herët, gjithë ka me pos një dritë. Inshallah do në Zoti edhe fëmija mi përparojnë. Inshallah do në Zoti do në fëmija jam si fëmijët e tjetër se kanë luajnaj i kanë tanë në të kushtet. Inshallah do në Zoti edhe ata. Tjetër s'po di, inshallah ku janë varë fëmija e ku janë fëmija, inshallah Zoti që më bereqet mbi ta. A beden, cila është lutja jote për fëmijët e tu? Lutja jam është për fëmijën e mi, inshallah më Zot, mi u bë risk me hongër, inshallah gjoj një punë të mirë, se së fendojnë, e mi u bë me hongër me pi, jam i lumtur shumë. Me gjojt një punë sinqert, e jo me të fendu. Po sinqert e një mund punë, që atë inshallah më Zot. Unë e di që nuk është e lehtë absolutisht për ty, për shkak edhe me dalë ndoshta në media dhe me kërku ndihmë, po ajo që ti kërkon mas shumë ti, që vlen mu cek është që e lyp një punë stabile. Normal. Një punë stabile ku kolegët e punës nuk të përqeshin edhe ti mundesh me punu rehat, edhe të njëjtën kohë me qenë dikun këto ofër, që ti mos me qenë larg familjes. Normal, që i kam fëmin këtë vogël, i cili ata kanë nevoj për mu, edhe cilën qiken se kam epilepsia, ja kanë nevoj për mu. Po. Edhe më konë ofër dikun, ofër sojna, se rastisht si s'mush edhe diqka unë du të me shku të shpija. Po. Absolutisht po. O isha him punë, po, s'është problem, me mujtë me gjithë nëjë punë sinqert, e dikun rreth klinës po. Nuk është problem po, him punë, edhe besoj si adem. E unë mishte mi dashur e gjej rastin me ju lutë gjithë bizneseve në qytetin e Klinës që munden me punësu Abedinin.
edhe me ja ofru një punë të cilën kë mundet me bë, për shkak se kë punon edhe ndërtim, po jo ndërtime të larta, sepse nuk shem mirë, janë në sy e ka dëmtun edhe çush ku ka qenë i vogël. Edhe gjithë bizneset që munden me punësu, ju lutemi bashk, për shkak se ky ja del në atë mënyrë. Po, normal. Edhe kish me qenë një ndimes shumë e madhe patjetër edhe për Abedinin, edhe na ju përshëndesim bashkë prej qytetit Glinës edhe shihemi prapë. Abedin, unë du me të përqafu, Faleminderit shumë. edhe trujt Zoti, Amin, edhe të inshallah, ndihmu edhe juve, Zoti, edhe juve, mos u edhe ndal, familje. edhe s'ki nevojë ashtu se po kjo është puna jote që e bën me shumë derë edhe nuk i nevojë as mundi i turpnum as kur gjo, po prap do të me gjetë një zgjidhje për ty. Inshallah. Unë të përshëndes seriozisht shumë edhe Faleminderit, po shpresoj Zoti që të gjendet një familjen zgjidhje. tonë, inshallah edhe këto Zoti e rujt Amin, inshallah, kredo. familjen e tij. Faleminderit shumë edhe Abedin. për juve. Shumë faleminderit. Çdo të mirë. Shihemi prapë.